Sot në Prishtinë është zhvilluar një ngjarje në cilën është publikuar raporti hulumtues. Fakulteti e Edukimit si parakusht për cilësinë e arsimit para-universitar në Kosovë. Raporti hulumtues, i cili sjell të dhëna lidhur me kontekstin historik mbi zhvillimin e profesionit të mësuesisë në Kosovë, cilësinë e kushteve të studimit dhe përgjithsinë mbi cilësinë e arsimit para-universitar në Fakultetet e Edukimit të Universitetit Prishtinës si dhe të atij të Prizrenit, është pjesë e projektit A mjafton Fakulteti e Edukimit për mësimdhënie, që është financuar nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri të Hapur KFOS dhe zbatuar nga organizata ETEA. Çfarë lidhje ka Fakulteti e Edukimit me cilësinë e mësimit para universitar në Kosovë? Besoj se secili mund të imagjinojë me të themi një 2-3 fjalë, por unë kam tuar në studio vetë hulumtuesin e këtij projekti që patjetër na jep më tepër detaje për të gjeturat që ata kanë parë në terren. Hulumtuesi Shkëlqim Berisha është këtu. Shkëlqim, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Kënaqësi, do të po mendoj se është më mirë s'pari të na japësh pak detaje më tepër për ngjarjen që zhvilluat sot. Po, patjetër, sot në ambientet e Kino Armata është mbajtur eventi ku janë prezantuar të gjeturat kryesore të raportit hulumtues. Gjithashtu është shfaqur edhe dokumentari që është i bazuar në raportin e hulumtimit, i cili e pak a shumë e përshkrua një farë historie të zhvillimit të profesionit të mësuesisë në Kosovë, si dhe të lashtet që aktualisht mbizotrojnë në këto fakultete. Konkretisht në Fakultetin e Edukimit në Universitetin e Prishtinës dhe në Fakultetin e Edukimit në Universitetin e Prizrenit. Në që se më lejohet me fol pak me prezentu, në dhjetor ka fillu realizimi i këti ulumtimi, dhe më thonë Fakulteti Edukimit si parakusht për cilësinë arsimit para universitar në Kosovë, këtë lidhjen që pyte ma herët si bëhet sistemi para universitar me Fakultetin Edukimit, kjo bëhet për shkak se në Kosovë vetëm Fakulteti Edukimit e ka drejtën ekskluzive me përgatit mësimdhënës. Rrëdhimisht sukseset ose gjendja e mirë ose jo mirë sistemit para universitar, një pjesë përgjithsis jam veshë dhe fakulteteve të edukimit, qoftë meritat, qoftë dhe faj. Okej, besoj është komplet e arsyeshme që të targetohet burimi prej kanë dalin vetë mësuesit, nëse s'ka cilësit mirë, po tash ne po edhim që po kundërshtohet ashpër ideja për testim të mësimdhënësve. Po, është e vërtet. Ka ndërlidhje me këto që e bënë ju tash? Po, deri diku mundet me pas ndërlidhje. Fokusi hulumtimit tu marë parasysh që arsimi cilësor është njëri prej parakushteve kryesore për zhvillimin ekonomik të mirë fillt politik të një vendi. Rrjedhimisht në Kosovë fajde e tash u sa të nxasa, sa të arsimtar, sa të mësueset ose mësuesit. Ne kemi qëndërzu rolin e Fakultetit e Edukimit. Në këtë drejtim, kjo është hulumtimi i parë. Deri sot nuk e ka bo dikush një hulumtim ku nëse kemi të lashe në sistem para universitar, a mundet me qenë, si me thonë, problemi kryesor të vendi ku pregaditën me simdhënësit, ose cilat janë këto kushtet e cilësis që i ofrenë këto fakultete, karshi studentave që në të ardhmen kanë me realizu mësim. Pastaj procesi licencimit, ose i testimit, ne kemi paraparë që nuk është i domosdoshëm testimi mësimdhënësave atëherë kur ne kemi vetëm procesin e licencimit. Problemi është që nuk po funksionon. Realisht, pse na duhet edhe një infrastruktur tjetër ligjore kur nuk ka me funksionu. Ndoshta ideja ma mirë është që me punu në drejtim që me funksionu procesi licencimit, mos me pas mësimdhënës si kur se na ka ndalur neve në këto rezultate që rrëth 20% nuk e kanë licencën. Në realitet, japin mësim. Oke. Mirë, si është një jutarëme në Fakultetit të Edukimit, nëse më gjirëni një raport të tilë dhe hidhni në dritë, besoj për posë përparsive dhe gjithë këto mangësi? Po, pa tjetër, ideja e krejt hulumtimit është me u evidentu qoftë përparsit, qoftë mangësit e hulumtimit. Ne kemi dalur me disa rekomandime konkrete, ku këto rekomandime do të provojmë të javokojmë të institucionet qëndrore, po dhe të fakultetet e edukimit. Sot në eventin ku janë shfaqë rezultatet, kanë qenë prezent dekani për dekani i dy fakulteteve.
kanë qenë pajtimin me situatën në cilën ndodhen këto fakultete, janë pajtuar me gjeturat dhe kanë shprehë, si më thonë, për krajën e tyre për përmirësimin e kësaj situate. Qartë. Është projekti a mjafton Fakulteti i Edukimit për mësimdhënje i fokusuar në gjithë këtë, pra në raportin dhe nxjerrjen e dokumentarit që bazohet në raport, apo vazhdon edhe më tutje? Po, realisht, në Kosovë ekzistojnë 5 fakultetet e edukimit, që janë në 5 qendra. Ne kemi trajtuar vetëm Fakultetin e Edukimit në Prishtinë dhe në Prizren, si që CEKA, në të ardhmen e afërt, kanë me u trajtu edhe Fakulteti i Gjilanit, i Mitrovicës, si dhe Fakulteti i Gjakovës, në mënyrë që në përfaqësim nacional t'i kemi dhënat. Për shkak se në rastin konkret mundet me qenë ulumtimi kufizuar, pasi që dhënat nuk mundet me shpërfaq nivelin nacional. Si do qoftë, kryesisht në Prishtinë, po, pjesa më e madhe. Për shembull, në pyetjen se ku i keni mbaruar studimet të mësimdhënësve që janë aktual, 80% edhe atyre që japin mësim prizan janë deklaruar që në Fakultetin e Edukimit në Prishtinë kanë mbaruar studimet. Çfarë ka ndonjë detaj të rëndësishëm nga ky raport që vlen të përmendet tani për audiencën? Po, janë disa rezultate konkrete. Për shembull, nëse flasim për procesin e diplomimit, deri tani ka qenë i rregulluar jo në mënyrën më të mirë. Për shkak se nëse një student sot ka mbaruar provimin e fundit, e ka pasur mundësinë me diplomu mas një javë. Për një javë me diplomu është tepër kohë e shkurt me përgatitje diplomën. Në këtë drejtim, dekani i ri i Fakultetit të Edukimit ka marrë masa dhe ka bërë një proces 3 mujor për aplikim për temën e diplomës. Rrëdhimisht ka kriju proces kohor që me pa mundësu këtë par punën e diplomës brenda një jave. Kur jemi këtu, duhet me përmend faktin që blerja e temave diplomës është në nivele shqetësuese. Nga mësimdhënësit e rinj? Nga ata që sënë të bëjmë mësimdhënës? Po, në tentativ. Okej. Të arshëm, në Fakultetin e Edukimit në Prizren, në Prishtinë, falë diku 69% e tyre kanë deklaruar që dukuria blerjes e temave diplomës është prezente. Në nivel me të ullët, kjo pytje ka rezultu në Universitetin e Prizrenit. Sa përqind ishte në Prishtinë? 69. Për saktësi, ndoshta është mirë me shikur. Po, leta shojmë. E kanë blerë 69 apo e njohin si dukuri? 69.2% e respondenteve nga Universitetin e Prishtinës deklarojnë që është prezente dukuria blerjes e temave diplomës. Ndërsa në Universitetin e Prizrenit është me ullër, është 53. Pastaj e gjetur tjetër është se nuk praktika profesionale cila realizohet në përshkolla nuk është funksionale dhe efektive. Kemi raste kër studentët shkojnë në praktik profesionale që e quajnë ata praktik pedagogjike dhe mësimdhënësit që janë aktuale aty që duhet ta monitorojnë punën e tyre, ka raste kur ja lejnë gjithë orën në kompetencë studentit. Por ka dhe raste tjera kur fare pak merren edhe gjithë orën e mbajnë vetë dhe nuk japin fare kompetenca studentit. Që do të thotë se kanë të drejtë gjithë ata prind që kërkojmë mësimdhënës me përvojë e jo këta të rinj. Që kam dëgjuar për plot raste të tilla në shkollat e Kosovës. Po, tjetër element interesant që dashtë me përmend është që nuk është evidentuar akoma ndo një rast kur një student landën praktik pedagogjike nuk e kalon për shkak të mos performansës ose të performansës e ullet në shkolla gjatë praktikës. Edhe qka është të qudishme akëtu që provimi praktikës pedagogjike pjeset matë madhe të kalu shmeri se ka në provim teorik për sëri. Pra të ja bëj një tik ishte si ishte qëfar do si që ishte? Regull. Qëfar ka shkëllqim nga rekomandimet që ju i nxernin? Në fakt më herë gjatë bisedes juve se filluat, por unë ju ndërpreva. Qëfar është me rëndësi dhe kujt i drejtoheni me rekomandimet? Janë disa rekomandimet. Të parat i kemi para pa me i drejtu të institucionet qëndrore. Si rekomandimi parë është të kësu që qeveria, mashti, në bashkëpunim me Agjencinë Kosovare për akreditim, me i dhënë për parësi për mbushës e indikatorve për arsim cilësor, karshi atyre sasjor, edhe me prioritizu Fakultetin e Edukimit, tu e marë parasysh që
rëndësia mësimdhënësve në një shoqëri është jashtëzakonisht e madhe, në krijimin e gjeneratave tjera. Tjetër është që mashti duhet të iniciojë një dokument ose udhëzim administrativ që rregullon procedurën e realizimit praktikës pedagogjike ndërmjet fakultetit edukimit edhe shkollave. Për fakultetet edukimit, çka kisha mujtë me theksu si ma të rëndësishme nga rekomendimet, është krijimi kampanjave vetëdijësuese mbi promovimin e duhur në shoqëritë vetë fakultetit tyre, si që thashtu e pas parasysh impaktin ose rëndësinë në një mësuesi që mund ta ketë në një shoqëri. Në moment që kemi një mësues me vlera, besojmë që do t'i kemi edhe në nxënësat shumë ma të hapur karshi tjetëri që mund t'jetë ndryshe. Diversifikimi i kriterëve për vlerësimin pranues kemi konstatu që duhet me u ndryshu për shkak se për momentin pjesë e provimit pranues është gjuha shqipe, matematika dhe një pjesë e psikologjisë. Këtu kemi para pa që duhet i shtohet hapësirë pak më madhe pjesës pedagogjike. Edhe tu e marë parasysh gjithmonë rëndësinë e mësimdhënësit të arshëm, kemi para pa që duhet të jetë përveç provimit me shkrim edhe një pjesë e shkurtër e intervistës gojore në mënyrë që të kuptohet më mirë e më qartë synimi e qëllimi i studentit që veç tenton me mbaru. Pak a shumë këto janë rekomendimet. Vlerësoni se, po shoh që shumica i drejtohen në Ministrisë së Arsimit, vlerësoni se do t'i marrim parasysh? E dim se mirëfilli se është duke u diskutuar kësaj kohe shoqërinë tonë, po edhe në nivelet politikë bërjes për cilësinë e arsimit, po ju vlerësoni, jeni optimist? Ne vlerësojmë edhe besojmë që ky hulumtim, këto gjetura, këto rekomandime do t'i kontribuojmë përmbajtësisht arsimit, në përgjithësi, si dhe tu e marë parasysh që këtë fillim të ri të qeverisës së re, ka disa levizje për përmisimin e gjendjes së arsimit, do të merrem parasysh pse jo. Në fundi qeveria mund bëjë çfarë doj, duhet të ndryshoj mënyrat menduarit të vetë shoqërisë, që të bësh mësues e mësuese nuk është një profesion vetëm sa për të marrë një rrogë. E shkatron një komp nëse nuk është marrë. Prandaj, profesioni mësuesis duhet më pa pak a shumë edhe si vizion e mision. Nuk duhet më pa si një profesion tepër praktik, po duhet me pas parasysh të gjithë mësuesit e Kosovës që rezultati i tyre, i punës tyre kuptohet e vrejet e shihet dikum pas 10 vite ose ma shumë, kur gjeneratat që i përgadisin e ta rritën aqësa për të dhënë kontributin në profesionet që i zgjedhën në të ardhë. Shqipë, ma mërmendja se të takohemi sërish për vazhdimin e këti projekti që ju keni, por për fund thuaj, nëse raporti do tjetë online që të shfrytëzohet nga kushdo që ka nevojë për të. Po, pa tjetër, raportin e verzionin elektronik mund të gjeni në faqin e organizatës e teja, gjithashtu edhe në rritet sociale do të audhim sot. Besoj, deri me tani mund tjetë edhe publikuar. Faleminderit shumë që erdhe, shumë sukseset. Faleminderit edhe juve për ftesën, kisha dash me shtu në fund që i gjithë kjo postulati këti ulumtimit ka qenë që motë e janë fakt kemi arsim cilësor atër kur kemi mësimdhënës cilësor. Këtë duhet të dim të gjithë. Besoj te për e rëndësishme të përseritët ko pas kohë, jo vetëm në ngjarje dhe raportet të tila. Shumë suksese. Faleminderit dhe juve. Për të knaqësi për mua që pata mundësinë të flasë me Shkëlqimin, ishte Shkëlqim Berisha, hulumtues në raportin Fakulteti Edukimit si parakusht për cilësinë arsimit para universitar në Kosovë. Parimisht të ponxjerrin të dhëna që janë bukur shqetësuese për Kosovën dhe për përgatitjen e mësuesve të rinj në Kosovë ose atyre që synojnë të bëhen mësues në shkollat e Republikës Kosovës. Pa tjetër, temat të tila shqetësuese do të gjenë vend këtu, do të trajtojnë dit pas dite, jo se ne duam kështu, por se vlerësojmë që është jashtëzakonisht e rëndësishme për vetë shoqërinë që ato të fliten hapur, të diskutojnë, për të tentuar më pas si shoqëri përgjithsisht për të lëvizur drejt zgjidhjeve të situatave. Unë ju ftoj që trini edhe më tepër me ne, ka rrëfimet e tjera që vijnë, por në këtë qasje ju themi faleminderit miqve tanë afarist.